Avioni kishte qenë në ajër për vetëm 25 sekonda, kur pilotët vunë re zhurma dhe dridhje të çuditshme. Ata provuan disa mënyra për të përmirësuar situatën, por asgjë nuk funksionoi. Mbi tensionimet e motorit vazhduan dhe pak më shumë se 1 minutë në fluturim, kur avioni arriti 914 metra, të dy motorët ndaluan së funksionuari. Së pari motori i djathtë dhe 2 sekonda më vonë, motori i majt. Pilotët vendosën të ktheheshin në aeroportin nga ku sapo ishin larguar. Njëkohësisht, ata u përpoqën të rindiznin motorët. Asgjë nuk dukej se po funksiononte. Ekuipazhi i fluturimit mori një vendim për ta ulur aeroplanin. Ndoshta mund të arrinin të fitonin pak shpejtësi për rrëshqitje, por së shpejti ata e kuptuan se nuk do të arrinin në aeroport. A do të rrezohej avioni? Përpara se të filloj me këtë video, bëjni subscribe këtij kanali dhe klikoni ikonën e zilës që të njoftoheni për çdo video të re që ne postojmë. Mëngjesi para nisjes së fluturimit filloi si zakonisht. Procedurat ishin të rregullta dhe moti para fluturimit ishte i mirë. Anëtarët e ekuipazhit të fluturimit ishin pilotë me përvojë, një kapiten danez, 44 vjeç, me mbi 8000 orë fluturimi dhe një pilot i parë 34 vjeçar nga Suedia me 3000 orë. Pra, çfarë mund të shkojë keq? Vetë avioni ishte pothuajse i ri. Ishte një McDonnell Douglas MD me nofkën Dana Viking. A i bëri fluturimin e tij të parë më 16 mars 1991. Në atë ditë fatale, avioni kishte qenë në shërbim për vetëm 9 muaj. Kishte 122 pasagjerë dhe 7 anëtar të ekuipazhit në bord. Fluturimi 751 Scandinavian Airlines ishte një fluturim i planifikuar nga Stockholmi, Suedi, për në Varshavë, Poloni. Gjatë rrugës avioni duhet të ndalonte në Kopenhagen të Danimarkës. Avioni u ngrit nga Stockholmi sipas orarit të tij në orën 8:47 të mëngjesit me kohën lokale, por deri në ato moment njerëzit brenda avionit ishin tashmë të dënuar, e gjitha për shkak të një sekuence të tmerrshme ngjarjesh përpara nisjes. Filloi një natë përpara se avioni të mbërrinte në aeroportin e Stockholmit pas një fluturimi nga Zürichu. Ishte ora 22:09. Avioni e kaloi natën në ambient të jashtëm. Ishte ftohtë, temperatura ra në 0 gradë Celsius, pak mbi pikën e ngrirjes. Çfarë do ta bënte situatën edhe më keq ishte se pothuajse 2700 kg karburant tepër i ftohtë, i cili kishte qëndruar në të ftohtë edhe gjatë natës, mbetej ende në cisternat e vendosura në Krah. Karburanti ishte shumë i ftohtë sepse avioni kishte fluturuar në lartësinë ku temperatura e ajrit jashtë kabinës varion nga -52 në -62 gradë Celsius. Fluturimi nga Zürichu zgjati rreth 1 orë e 40 minuta. Menjëherë pas mesnate, një teknik fluturimi erdhi për të kontrolluar avionin. Burrit ju desh të hiqte pak lluc nga pajisjet e uljes, përndryshe nuk do të ishte në gjendje ta ekzaminonte atë. Rreth orës 2 të mëngjesit, kur po largohej, vuri re pak avull që mbulonte pjesën e sipërme të krahve. Deri në mëngjes, situata ishte bërë edhe më e rëndë. Në majat e krahve ishte formuar një shtresë akulli pothuajse e padukshme. Avioni duhet të largohej rreth orës 8:30 të mëngjesit. 1 orë para nisjes, mekaniku përgjegjës për aeroplanin vuri re se kishte akull që mbulonte edhe pjesën e poshtme të krahve. Ai vendosi të sigurohej që të mos kishte akull në majt të krahve. Ai u ngjit në një shkallë dhe vuri një gjumë mbi krahun e avionit, duke u zgjatur për të kontrolluar. Doli se nuk kishte akull mbi krahun e avionit, vetëm një farë lluce. Mekaniku vendosi të sigurohej që gjithçka të ishte në rregull me hyrjen e ajrit të njërit prej motorëve. Ai nuk gjeti asgjë jo normale. Menjëherë pas kësaj, personeli përdori më shumë se 1000 litra karburant për të hequr akullin nga avioni. Mekaniku u konsultua me kapitenin e avionit dhe urdhëroi stafin që të shkrinte akullin edhe në pjesën e poshtme të krahve. Ai kishte parë pak akull atje, por askush nuk mendoi të kontrollonte për herë të dytë nëse kishte akull në majt të krahve. Pasi mbaruan procedurën, mekaniku i raportoi kapitenit: "Kemi mbaruar punë këtu. Kishte shumë akull, por gjithçka është në rregull tani." Kapiteni e falenderoi mekanikun dhe vazhdoi me procedurat para fluturimit. Avioni u nis për në pistë. Sistemi anti-ngrirës i motorëve të tij ishte ndezur dhe nuk u shfaq ndonjë mosfunksionim, por disa pasagjerë më vonë pohuan se kishin parë akull që rrëshqiste nga ana e sipërme e krahve, ndërsa avioni po ngrihej. E megjithatë, avioni u ngrit nga toka dhe u nis për në Stockholm si zakonisht, por pak pas ngritjes, disa pjesë të akullit të neglizhuar u shkëputën. Ndërsa udhëtoni me shpejtësi të plotë, copat e akullit u përplasën me helikat e motorëve pranë bishtit në të dy anët e avionit, duke shkatërruar tehet. Kjo çoi në një seri keq funksionimesh dhe pjesa tjetër është histori. Ndërkohë, diku në kabinë, kapiteni i fluturimit të Scandinavian Airlines, Holmberg, i cili ishte në bord si pasagjer, vuri re se diçka nuk shkonte. Fillimisht informoi stjuardesën e ulur në sediljen e pasme se motori i djathtë nuk po punonte siç duhej.
Ajo përpoq të kontaktonte ekuipazhin e fluturimit, por pa sukses. Më pas, kapiteni pa uniform nxitoi në kabinë dhe pyeti pilotët nëse mund të ndihmonte. Oficeri I parë I dha listën e kontrollit të urgjencës dhe kapiteni I kërkoi të ndiste njësinë e energjisë ndihmëse, një turbinë të vogël me gaz në bishtin e avionit. Të gjitha këshillat dhe ndihma e Berg ishin të paçmueshme, por mjaftonin për të shpëtuar avionin dhe njerëzit brenda. Kur avioni doli nga mbulesa e reve, pilotët kuptuan se nuk do të kishin kohë të mjaftueshme për të kthyer në aeroport dhe ulja e menjëhershme emergjente ishte e pashmangshme. Kapiteni ndihmës ja kaloi urdhrin ekuipazhit të kabinës dhe ata filluan të përgatisin pasagjerët. Kishte një fushë të madhe në veri të avionit, por kapiteni e kuptoi se nuk kishin kohë të mjaftueshme për të arritur atë. Kështu, ai zgjodhi një fushë shumë më të vogël në një zonë të pyllëzuar në drejtim të fluturimit. Nuk ishte shumë larg nga fshati Gotura në Suedin malore. Avioni ishte vetëm 420 metra mbi tokë kur kapiteni ndihmës filloi të alarmohej. Në një lartësi prej 420 metrash, kapiteni raportoi në qendrën e kontrollit të Stockholmit se po përplaseshin në tokë. 7 sekonda më vonë, avioni goditi disa pemë dhe humbi një pjesë të madhe të krahut të djathtë. Në atë kohë, pajisjet e uljes tashmë ishin hapur dhe shpejtësia ishte ulur në 224 km/h. Pak qaste më vonë, bishti I avionit u përplas në tokë dhe u shkëput. Avioni vazhdonte të rrëshqiste në përfushë ende me shpejtësi të madhe. Ai udhëtoi 110 metra me mjetet kryesore të uljes duke lënë shenja në fushë. Në një moment, avioni humbi pajisjet kryesore dhe dytësore të uljes. Trupi I tij u nda në 3 pjesë. Për mrekulli, nuk kishte zjarr. Nëse shikoni fotot nga përplasja, avioni u coptua me pjesët të shpërndara në përfushë. Është e vështirë të besohet, por të gjithë 129 personat në bordin e avionit mbijetuan. Duket si një mrekulli, por për këtë ka një meritë të madhe reagimet e shpejta të stjuardesave dhe udhëzimet e sakta që u dhan pasagjerëve. Ato nuk u friksuan dhe I udhëzuan njerëzit se si të qëndronin në momentin e uljes për të shmangur lëndimet dhe potencialisht vdekjen. Edhe më e habitshme është se pothuajse të gjithë pasagjerët me përjashtim të 4 personave u larguan nga aeroplani vet me këmbët e tyre. Nuk është çudi që ky aksident u quajt mrekullia. Megjithatë, avioni nuk ishte aq me fat. Aeroplani 9 muaj u dëmtua aq shumë saqë nuk mund të përdorej më. Të gjithë vlerësuan veprimet e ekuipazhit të fluturimit. Ulja ishte jashtëzakonisht e aftë, veçanërisht në një situatë që zhvillohej aq shpejt dhe që ishte aq e rrezikshme. Vet kapiteni pranoi se pak pilotë detyruan të vinin në provë aftësitë që kanë marrë gjatë stërvitjeve, të paktën jo në këtë shkallë. Ai tha se ishte krenar për ekuipazhin e tij dhe I lehtësuar që të gjithë kishin mbijetuar. Ai nuk u kthye kurrë më në pilotimin e avionëve komercial.